që ka ja Unisën për të bashkuar Trojet etnike, përfunduan duke kërkuar shtet. Se që do jemi të ju kesh kuptu vazhdimisht. Dhe pastaj... Luf me sliru Kosovën, për. Po, po, vetëm, betimin e kam pasur... Po, mi e për betimin është takë solem. Po, vetëm, më Rambuje pranuan një farloj protektorati... Më du më kësë janë e se për me... Po, dhëm, e kam vrejt cilë është geopolitika për një vjetë. Andaj, atojnë solemnitete jënë simbolika UÇK-ja ka njës luft për me sliru Kosovën, betimi është tekst që ka shkru dikush. Njerëzit Kosovë, Ademi Ashari nuk u quper 5 kvjelti me bashku Kosovën me Shqipin. U quper me sliru Kosovën. Peharon të pjesën e parë, por si përfundoj, paramendot kishin thonë ata, jo, duan pavarësi sot, ose nuk e ndalim luftën, ose nuk e nëshkruajmë. Êshtë pak ma kompleks, raporti me Serbinë është pak ma kompleks. A është pak e favorizu me Serbia pe bashkësisë ndërkombëtare? Po, sepse është një konstelacion ndërkombëtarë, një sot, i sotëm, sepse s'ka qenë të para 4-5 vjetësh. Para 2-3 vjetësh, kur ka njës lufta në Ukrajin, ka njës një qasje tjetër e bashkësisë ndërkombëtare ndaj Serbisë, sepse i vynë Balkani i sigurt. Kush mund me destabilizu Balkanin? Mundet Serbia, nuk mundet Kosova. E tash në anën tjetër, qka duhet me bo Kosova? A duhet me njek Serbin? Me thonë që shtu posilë Serbia dhe na kështu? Jo, na nuk e kem Serbin partner. Na kem partner bashkësi ndërkombëtare. Dhe, më falë, se të qka këtu po... Jo, pikërish këtë që po e thoni, sofse, nëse Serbia do të destabilizoj Balkanin, atër a mund ne të ndalojmë Serbinë se ta destabilizoj Balkanin, apo të duhet një forcë si shtetet bashkura të Amerikës të thonë atë ku je. Na e krym vesh pjesën tonë të punës për me rujt sigurinë Balkanin. Me partneritet. Për mes partneritetit, për mes koordinimit, se tash ka njësë po bojnë hajgare me fjallën koordinim, me fjallën Amelike, me anekni. Dhe me thonë, për mes koordinimit, ti e runë qëtësinë Balkan, dhe qëtësia është ajo, siguria është ajo që neve na duhet. Nuk është që duhet shumë Serbisë, na duhet neve mas shumë ti. Dhe tjetra, te situata me Këshillin e Evropës, mos të harrojmë një diçka, na e kemi shkel fjallën, sepse në mes të procesit, dhe më thonë, kur zonja Bakojanis ka qenë në përfundim të raportit, tre liderët institucionalë të Kosovës e kanë qenë një letër e cila kanë diku që zonja Bakojanis raportusja me ban një raport të til, i cili ka shku në favor të Kosovës dhe Kosova i ka kalu dy fazat të antarësimit në Këshillin e Evropës për me shku të finalja. Po për finale na kemi bat tri premtime, njën dërë cilat ka qenë edhe shtymja për para qështës asociacionit dhe i kemi pas direktivat e qarta që qojeni në gjykatën kushtetuese. Unë jam kundër asociacionit. Pra ka qenë pjesë e procesit të dy votimeve të para. Letra që është nënshkruar për Bakojanis. Nëse nuk do t'ishte rëndësishme, atër nuk do t'hynë të qështë asociacionit të ato deklarime. Mos me qenë rëndësishme, mos me qenë një farloj kushti, asish përmend letrën e Kurtit Konjufsës e Dosmanës. Atë po e thëmë. Dhe që se ti garancit, ja jep palës tret, ajo palë tret thot kurun du t'i sho produktet, pra frutet e asaj garancije. Ato kanë thot tash, para se të ndodhë votimi. Dhe tjetra, që shiko pa besin e radhës, tash, mas pari diletantizmi, thot, na po e bojmë një draft. Kusht ka nalë me bojmë një draft pe 2015-es, pe 2019-es, pe 2021-shit, 23-es, gjithë mund të shkërku, nuk e ke bo. Tash, në fund po thu, jo, s'po më përqenë këj me cilin unë jam pajtu, do me thonë, nuk po pajtu në më me menimin tem, po e kam një menim tjetër, po e bojmë një draft tjetër. Dhe ata nuk thanë, ata në fakte thanë që është e qartë cilë është drafti, por nuk e kundërshtu në këtë ide. Dhe një ditë mas, del ministrija jashtme, fatkesisht, delë dhe thëtë, jo, ma nuk jo jap draftin, adi se jo jap topin, ma, s'keni me lu futbol, se s'm kini shtim unë e kim, s'po ma le një penalin me shvetu. Ate, kja është veç hajgare, ma sa ne. Ja, do është ta veç më këthy të kritika që përmeni Zoti Raci, pëse përmënona me lokalizu vetëm në dështi,